Kam shpërblem dhe gjuse nga Click Mobile. Po, fillimisht e kam një pytje. Mos rasisht e den kush është dhe me lues i shpeksi iPhone-it realisht. Steve Jobs. Sakt. A më nësh me bo follow Click Mobile dhe i fiton dhe gjueset nga Click Mobile në vlerë prej 25 eurove. Qyshove dhe ure? Bas marketim duke në ke bo një arë follow. Po. Ok, në regull. Për këtë arsye edhe ta ndrova shpërblimin pasi që edhe kemi sponsor 3. Atë e s'po ta telefoni shki. S'ke bos rjet? S'ka, ja, shki me po ta ke. A ke qymi ke bos? Vetëm një moment. Jo, vetëm let të afrot, kam, mos e bën, vetëm një moment. T'lut në kamermoni let të afrot, është Click Mobile. Po besoj, është fokusu. Ur në kuponin, vetëm boje për kamerën ki dëgjuse nga Click Mobile. Në vlerë prej 25 euro. Faleminderit shumë. Faleminderit shumë, vëllai. Ka vitë. Ej, kalesh.